Zvicër autorosh nga nënshkrimi i marrëveshjes që do të lejonte punëtorët kroat të kishin akses në tregun zviceran të punës, ndërsa efektet e para të një referendumi që mbështetin masat anti-emigracion nisën të ndihen. Të dy vendet kishin rënë dakord për një marrëveshje liberalizimi, pasi Kroacia u bë pjesë e Bashkimit Evropian. Megjithatë, qeveria zviceriane ka njoftuar se për shkak të ndryshimeve të fundit të ndodhura që prej nënshkrimit të marrëveshjes me Kroacinë, zbatimi i saj është bërë tashmë i pamundur. Zviceranët ditë më parë votuan në një referendum që propozonte vendosjen e kuotave strikte të emigracionit dhe kaloi me 50.3% të votave. Ndonse aktualisht ekonomia zviceriane është në rritje të vazhdueshme dhe më shumë vende pune nevojiten, zviceranët shqetësohen nga efektet që mund të krijojë për vendin një emigracion masiv në të ardhmen. Përballë masave të ndërmarra për Zvicrën, që ka kufizuar tregun e punës dhe për shtetasit e Bashkimit Evropian, Brukseli ka paralajmëruar mundësinë vendosjes së sanksioneve. Nga ana tjetër, dhe ndikimi ekonomik mund të jetë i madh, pasi gjysma e eksporteve të Zvicrës janë me Gjermaninë, partnerin e saj më të madh tregtar.